Mbrëmë qyteti i Ferizajt u trondit nga një ngjarje tragjike ku një 38 vjeçar mbeti i vrarë në fshatin Balaj pas një konflikti me një familjar. Sipas policisë, viktima dhe i dyshuari ishin djem të axhës dhe vrasja ndodhi pas një konflikti të vazhdueshëm mes tyre. E në ditën kritike, pas fjalosjes verbale, i dyshuari ka nxjerrur pistoletën nga brezi dhe ka goditur 4 herë në drejtim të viktimës, ku 38 vjeçari mbeti i vdekur në vend. Pas incidentit, i dyshuari vetë ka telefonuar policinë e Kosovës dhe ka treguar vendndodhjen e tij. Ai është arrestuar dhe shoqëruar në stacionin policor në Ferizaj. Hetuesit dhe krim teknikët kanë kryer ekzaminimin e vendit të ngjarjes, ku janë gjetur 4 gëzhoja, ndërsa arma e zjarrit është sekuestruar në oborrin e shtëpisë së të dyshuarit. Gjatë bastisjes në shtëpinë e të dyshuarit, policia ka gjetur edhe një pushkë GA me 72 fishek, si dhe një pushkë ajrore, e ku me urdhër të prokurorit të shtetit, trupi i viktimës është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë. I dyshuari tashmë është ndaluar 48 orë. I ndjeri ka lënë pas vetes 4 fëmijë të vogël, derisa gjendja e familjarëve është tejet e rëndë dhe nuk kanë pranuar të flasin para kamerave. Rasti i fundit vjen në një kohë ku sipas statistikave të policisë së Kosovës janë regjistruar 8 vrasje apo vrasje të rëndë vetëm në periudhën janar-korrik të vitit 2025, ndërsa në të njëjtën periudhë kohore të vitit të kaluar ishin regjistruar 10 raste të tilla. Megjithëse shifrat shënojnë një ulje të lehtë, rastet si ky rikthejnë shqetësimin për sigurinë publike dhe konfliktet brenda familjeve. Hetimet për këtë rast po vazhdojnë, ndërsa autoritetet apelojnë për shmangien e konflikteve që shpesh herë përfundojnë tragjikisht.